Fy fan. Helvete. Stim, stim, jag vet inte bara för... Ah, och jag kostar mycket. Jävlar, det här är alltså vår gata. Men jag måste på mig. Jag måste... Fy fan. Oh, yeah. Zirgjivit, ka një qëmë që të projekt. Që mora dhe pokvare. Që ke tërnë tja, Ligi. E. Ke tërnë. Të të gustanë me tata, unë bjoja saka të vodë. Ne, bjoja. Kanë të saka, Ligi. Ne, më pushti, bjoja. Shna që ti?